Përshëndetje, miq, po lajmërohemi këtu prej Innovation Center Kosovo, në një ambient të mirë, me një kohë të mirë. Jemi bashkë me mysafirët tonë në edicionin e radhës të Business Tuesday. Porosia e parë, ndoshta që edhe përkon me gjendjen që ndodhet në pandemisë, është që mbani maskat, respektoni distancën edhe higjienën në mënyrë që ta kalojmë së bashku sa më shpejt këtë pandemi. Tash për shkak se jemi në ambient të hapur, unë po e hekim maskën. Për shkak se mysafirët tonë ai kemi edhe distancën e nevojshme. Sot I kemi mysafir, por nuk ju themi mysafir për shkak se janë në shtëpinë e tyre, janë mes komunitetit ton. Kemi Nazme Hasan Ramaj prej klubit Alpin Prishtina, edhe Nazi po hek maskën. E kemi Utën ton Utalaja ose Uta Ibrahimi prej Butterfly Outdoor Adventures, edhe Granite Mine prej Adventurer. Me cilët do të flasim për ndikimin që ka aktivitetet e jashtme, hikingu, alpinizmi në jetën tonë përditshme, ndihmën ose ndihmën që japin në përmirësimin e performancës në punë, në ndikimin që kanë në performancën e biznesit, po ashtu edhe nevojën që e kemi për shëndet. Unë po filloj me njerë me disa statistika me cilat sot I kam gjetë online, sipas Statista, që është një platformë që mban statistika për shtete ndryshme në Amerikë, flitet që vetëm 3 vjet e fundit prej vitit 2014 deri në vitin 2017, numri personave që kanë filluar të mirën me alpinizëm edhe me aktivitete të jashtme në ambient hapur është rrit për 10 milion. Përderisa në vitin 2014 ka qenë 36 milion amerikan kanë qenë pjesë aktive e aktiviteteve të ndryshme në ambient të hapur, në vitin 2017 ky numër ka kalu 45 milion. Çka më duket hala më e rëndësishme te këto statistika, që ndoshta ata përkojnë edhe me statistikat dhe numrat në Evropë, është që përqindja më e madhe e personave që mirën me aktivitete të jashtme në natyrë janë të moshës 30 deri në 49 vjet, pasohen nga ata që janë 50 deri në 64, mirë po mas pakti ka të rinj prej moshës 18 deri në 29. Tash ndoshta për me fillu pikën e parë, temën e parë të diskutimit sonte është pse është ky numër më I madh I personave që janë 30 deri në 49 vjet. A është kjo arsyeja pse ata tash veç janë në punë, marrëdhënien punës, kanë kriju biznise, e ndin lodhjen, stresin, depresionin, edhe vendosin me marrë përderisa të rrit, nuk kanë edhe fort gajle edhe nuk e shohin ndoshta si të nevojshme marrjen me aktivitete të tilla jashtë. Spani, faleminderit për ftesën. Këto mbaj afër apo? Spani, faleminderit për ftesën. I falenderoj mysafirët. Isha hin temën e herë. Kjo mosh është mosha e cila ka nevojë me dalë, nuk ka të bën më me hobi. Është ka të bën direkt me shëndetin edhe me përmirësimin e kualitetit të jetës tyre. Moshat që janë më të reja ende fillojnë mi kuptu si hobi ecjen mal, alpinizmin, edhe nuk e kuptojnë ma vonë e kuptojnë, po ato vitet kur je më I rritë nuk e kupton që është jetu e përmirësu shëndetin edhe jetu e rrit kualitetin e jetës tonë. Prandaj njerëzit që rrinë zyre, njerëzit që punojnë, me kohë e kuptojnë që kjo është nevojë shëndetësore njerëzve. Po, Uta, ndoshta një analizë pse është ky numër kaq I madh I personave që janë prej 30 deri në 49. Edhe unë faleminderit për ftesën, kam kënaqësinë me qenë sot këtu. Po tu nis nashta prej vetës, edhe unë një moshë kam fillu më marrë me ngjitje, tikun I kom pas 25 vjet. Nashta është koha kur na fillojna me kuptu rëndësinë e të jetumit shëndetshëm, edhe ku nashta një farë mënyre kena mri një farë standard të jetës ku muna me jetu deri diku mirë, edhe tani kujdesemi për diçka tjetër që është shëndeti. Jo veç përveç kësaj, po tjetën kohë edhe grupet e turistave cilat unë I udhëheqin në përmalet e Kosovës dhe Shqipërisë, për një me janë, se kur e tha këtë statistikë e kujtova, për një me janë njerëz që janë 30 vjet, shumica prej tyre ka edhe 65 vjet. Nashta për arsye se për një me fillojnë me kuptu jetë ndryshe dhe fillojnë me mendu që pjesën tjetër të jetës me jetu më shëndetshëm. Kjo ka qenë edhe arsyeja jam kryesore pse unë kam filluar më marr me ngjitje, edhe besoj që edhe për tjerë kish pas më qenë një jetë arsyeja. Ndoshta pse kemi vesh një mikrofon duhet me vazhduar te graniti. Okej. Për mua është pse ja ku nis më I ri.
Për menimin tam, secili njeri e ka në fund ditës një pyetje që ashtron vetes na what. Ne kemi kriju një farë rutinë, një farë cikli, shkolla, puna, martesa, gjithçka familja, edhe tani domethënë çaj cikël vjen me një moment kur thojnë now what. Domethënë çka tash, çka mas kësaj. E krijojnë një farë precedenti për me vazhdu, domethënë me bo gjona të reja, me provu aventura të reja, edhe menoj për çdo arsye edhe vazhdojnë për moshës 30 vjeçare, krijojnë një farë stabiliteti që ajo ndrojnë derisa janë 30 vjeçar, po kur e mrin atë stabilitet e shohin që faktikisht është një stabilitet i përkohshëm, po faktikisht çka është më e rëndësi është shneta e tyne që faktikisht e kanë hup gjatë kohës derisa i kanë bërë krejt çdo cikël. Që kjo është arsyeja, edhe për menimin tam, edhe në turista, sidomos të huj që i kam, evropian janë pej, domethënë pej moshës 30 deri në 49 vjeç, shumica prej tyre. Na falni pak se ç'sot me mikrofon, po duhet më sill, po s'është problem, jemi live. Unë harrova në fillim me përmend që kjo aktivitet organizohet në kuadër të një programi që na e kemi për trajnimin dhe punësimin e trinjve, shkollave të mesme, po edhe ndihmës për biznesin startup që përkrahet prej zyrës së Bashkimit Evropian Kosovë, po ashtu edhe nëpërmjet ambasadës suedeze si përkrahasi kryesori aktiviteteve brenda ICK. Unë ndoshta pyetje nuk kemi përgatit paraprakisht, po dëshim me bëu pak muhabet freestyle në formën që muhabeti e çet muhabetin. Porës me nazën e patëm diskutim se është hikingu hobi a nevojë sot. E di që na si ICK bashkë me Fatmirën, me Dorinën kemi qenë pjesë të disa aktiviteteve në 2-3 vitet e fundit, kryesisht thethin, po edhe aktivitete që kanë qenë pak më të lehta, shtigje pak më të lehta. Edhe çka kemi diskutuar ndoshta ata brenda ekipës tonë është që me të vërtetë krijohet si një shprehi edhe në fakt formë ta lyp edhe trupi mbas do kohë me një aventura të tilla. Kështu që është hobi, sot është nevojë. Unë prap kisha këmbgull në ato që nuk ka të bën mua me hobi. Tu e marr parasysh mënyrën që ne po jetojmë, mënyrën që po hajmë, sasinë e stresit që e kemi edhe kualitetin jo të mirë të jetesës, po mendojnë krahasim me Evropë dhe me vende tjera. Edhe kjo është stres kulturore edhe është nevojë. Ku po them stres kulturore, ka të bën me gjithë shoqërinë, edhe me moshat që i theksove më herët, cilat nuk merren. Si ma statistikave, shkollat e mesme dalin shumë pak, shkollat fillore pothuajse as pak. Edhe besoj shumë thellë që na kemi nevojë me injektu në sistemin tonë arsimor edhe si shtresë edukative, hikingun, kontaktin direkt me natyrë, sepse ne kemi hup kontaktin. Ne jemi shkputur i natyre pa fitu kurrë. Sikur të kishim pas një industri zhvillume, atëherë është një çmim që e paguën për industrinë si popull. Thu okay, është industria, atëherë industria nuk është që e përkrah shumë natyrën, mi po vendet punës kemi. Mi po në këtë rast një skema si industri edhe kemi hu kontaktin e natyrë. Ato statistika ma herë që i theksove, ma shumë kanë bojnë me rajonin, me Kosovë nuk është qatë shumë i theksuar. Është në Prishtinë edhe në disa qytete, po nuk është shumë, nivel kombëtar nuk është i zhvilluar hikingu sa duhet. Kjo është mendimi im, edhe ndoshta mundem me elaboru pak edhe mysafir tjerë. Edhe besoj që duhet me qenë një lloj strategjie, sepse kjo është nevojë. Nuk ka të bën më me hobi, tu e marr parasysh mënyrën që ne po jetojmë në Kosovë. Uta, ndoshta më lidh pak te paketa dhe ofertat që bëni ju për grupe të ndryshme, individ, biznese, UJQ, kushdo që është interesuar. Kur na tregon pak ndër vite çysh ka evolu programi, kërkesa, oferta, a kanë fillu me pas më shumë, a keni përmirësuar ju pjesën e ofertës juaj varësisht prej nevojave, kërkesave ose përvojës që keni pas me grupe caktume, çka kërkohet më shumë prej organizatave, bizneseve në Kosovë, çfarë shtigje dojnë, cilat vende i preferojnë, Kosova, Shqipënia apo diku më larg. Vish më tregu pak ndoshta edhe audiencës live se cilat janë mundësitë, edhe që hikingu nuk është një ecje, një ngjitje diku, po ka edhe aktivitetet brenda saj që ju zhvilloni me mysafirët e juaj. Po, shumë mirë edhe tha Nazi që hikingu më nuk është hobi, po është nevojë. Edhe kjo ka qenë ndoshta arsyeja kryesore pse unë kam themelu kompaninë time Butterfly Outdoor Adventure. Tu nis prej faktit që në treg Kosovës, pavarësisht që në atë kohë
kompania është themeluar në vitin 2016, në fillimet të vitit 2016. Pavarësisht që në atë kohë ka pas klube ndryshme të cilët kanë ofruar ngjitje ditore nëpër Kosovë, Shqipëri edhe Matutje, po ideja jam ka qenë që ka pas është një treg i caktuar në Kosovë që ka si një nevojë njerëzve për me kalu vikendin pak më ndryshe. Do të thotë jo vetëm me shku një ditë me ecë, mirë po me shku ndoshta 2-3 ditë me nejt, jo vetëm ecje, mirë po me bo ecje edhe yoga, jo vetëm ngjitje, mirë po ngjitje edhe një ditë tjetër bicikletë, dhe kjo dyqysh ideja e krijimit kompanisë ka qenë për me ofru diçka që është pak më ndryshe. Edhe varësisht prej viteve, do të thotë varësisht prej nevojës së tregut, unë kom vendos me kriju produkte të reja. Produkti jam i parë cilin e kom pas në 2016 dhe me cilin ndihem shumë mirë sepse kom pas shumë njerëz që kanë ardhur dhe kanë ndryshuar prej momentit që kanë ardhur, ndoshta një herë ka pas gjasa që kanë ardhur 10 herë nëpër tripat e mi. Ka qenë hiking edhe yoga dhe ideja ka qenë që më mi bo disa aktivitete brenda një tripi. Këtë vit kom fillu edhe me produktin tjetër që është hiking për fëmijë dhe prindër. Dhe prap kjo ka si një nevojë ose si një kërkesë e tregut, si një kërkesë e njerëzve. Edhe deri tash po shkon shumë mirë, ka shumë të interesuar edhe ideja e kompanisë tem, normalisht unë e kom kriju kompaninë për me jetu prej kësaj, po të njëjtën kohë për mu ka si një farë nevoje për me kontribu për këtë vend dhe me kontribu për këta njerëz, sepse unë kom shku me klubet ndryshme, bashkë edhe me Nazin edhe kemi dalë shumë shpesh në përmale, po e kom pa që ka nevojë për diçka pak më ndryshe, për një target caktuar njerëzve që ndoshta klubet nuk mundën me mbulu çat target caktuar. Edhe ndihem shumë mirë që ka shumë njerëz që kanë filluar ndoshta me bo ecjet e leta, se ecjet cilat unë i ofrojnë kryesisht më të leta, për shkak se janë edhe fëmijë ose njerëz më të moshuar e tjera. Edhe tash ata vazhdojnë me uritë dhe me bo ngjitje të tjera edhe në përmarrje dhe më të tjera. Tash për me kalu pak të Graniti, është histori tjetër për shkak se Graniti vjen edhe prej sektorit ICT-s, është freelancer, është i angazhuar edhe me një grup fëmijëve për trajnimin WordPress që është marrë në Prizren, përshpesoj që kemi vazhduar me grupe tjera, ndërkohë që punon në Kozbit, po je edhe alpinist, edhe shumë herë shohim në përmale. Kush e ka Granitin në Instagram mundet me vërejt disa prej fotove më të mira, po që i marrën dhe ripostohen prej faqeve të famshme në Shqipëri, po edhe në botë. Granit na kallëzon që të balancin që e bën mes jetës si freelancers, janë të arsuar i angazhuar në Kozbit, trajner një CK, maleve, do të thonë kush thot nuk kam kohë me bo hiking, gabim e ka, po? Çish e bën që të balancin? Okej, faleminderit. Po, unë faktikisht profesionin primar e kam IT inxhinier. Edhe faktikisht unë në fillim kur kom fillu, do të thonë mas fakultetit dhe këtu kom fillu vetëm si një inxhinier. Po në momentin që e kom pa që jeta që e bojmë na është tepër pasive, edhe kom pas edhe në një farë çka tash momenti, kom fillu edhe me alpinizëm. Në momentin që kom fillu me alpinizëm, se shumica njerëzve e shohin si lodhje, e shohin si humbje e vikendit, po unë për foli për vete edhe për shumicën e njerëzve që merren me alpinizëm, është dikon një farë boostin energjinë tone për një 40% minimumi. Do të thonë javën tjetër që je në punë në zyre, i ke një 40% më shumë energji edhe jo që mundesh me i mbulu këto ditë që je kon në hiking edhe je kon jashtë natyrë, po edhe i te i kalon pritshmëritë tua. Që kjo është arsyeja pse unë nuk nalna, edhe të njëjtën kohë edhe i shty njerëz tjerë më marrë me këtë gjotë, domethënë përmes social media, përmes blogut, domethënë me përdor social media, me u largu prej social media pa. Pra domethënë unë më shoh shumë nevojshme një farë detoksi prej social media, prej emailave, prej deadline-ave, që trunit me funksionu domethënë i lirë, edhe në momentin që ti rikthehesh me i pas domethënë komplet me post trunin komplet free edhe me vazhdu me punën. Të njëjtën kohë, e thëmë gjithë, është një farë kombinimi mes lodhjes fizike dhe mentale. Do të thonë, sektori ICT-s shumica vujnë për depresionit, vujnë për gjithë shkafit, do të thonë që janë komplet mentale. Që janë komplet mentale edhe lodhje fizike nuk kanë hiç.
Tash do më thonë të kur shkon hiking, lodhesh fizikisht, po mentalisht je komplet I pushu, edhe je gatshëm për një javë shumë efektive, edhe për një javë me plot detyra taska të reja. Po. Edhe një mikrofoni. Tash në përpjes kjo procedura e ndajshme. Nazi na kemi qenë bashkë, na kemi një 2-3 herë, sa kemi pas takat. A mundesh me tregu pa klubi Alpi Prishtina, cilat janë disa prej aktiviteteve ma të rëndësishme ose highlights që I keni pas ndër vite, çka planifikoni me bu në të ardhmen, edhe do të ketë paketa për ekipe të ndryshme të bizneseve. Ndoshta për më ndërlidh me pyetjen e dytë që është për të tre mysafirt, a janë kompanitë kosovare ose apo investojnë shumë që me brenda ambienteve të punës kemi pas ngulimtime që kanë gjem të vogël, na I munduni se kemi bërë disa bicikleta në mënyrë që me e promovu ciklizmin në vend punës, me disa bicikleta statike, po që prodhojnë rrymë, po kom pa edhe kompani jashtë që kanë fast boxit, ku mundesh me luajtur ping pong ose pikado diçka që ndoshta ti nuk mundesh me shku në hiking në një kohë caktuar, po mundesh me kriju një ambient vogël të natyrës brenda ambientit ku punon. Klubi Alpin funksionon me sektore të nda, edhe njëri prej sektorëve ke qenë ti me neve, ke sektorin hikingut, ecjeve, ku hyn edhe ekspeditat, edhe ke mujt mi pa që përveç natyrës, përveç vetive tjera që I përmenden kolegët, është dhe pasuria njerëzore që te e takon atje. E kjo është një prej aty një shtresave, një komponentave që nuk duhet me anashkalu. Në gjatë hikingut, I takon trit edhe trejat edhe kupton çfarë kapaciteti ka në Kosovë, të jashtëzakonshëm, sepse ne sado që punojmë kolektive ndryshme nuk kemi shumë kontakte me kolektive tjera. Hikingu të hapshet mundësi me I pa problemet për një qasje tjetër. E kemi një sektor I cili quhet corporate hike, edhe lidhet direkt me temën cilën e theksove, edhe në kolektive caktume kanë dalje gjatë vitit, dalje periodike me klubin Alpin Prishtina. I kanë caktume, është një person brenda atij kolektivi që organizon ata, ne si klub organizojmë dalje në natyrë, sigurin, kilometrat e ecjes konform e quajmë kategoria në ecjes. Do thotë është sikur gërmia për ata që ecin gërmi. Do thotë nuk ka vështirësi teknike. Mirë po, sektorët e tyne, sidomos kompanive të mëdha shpesh komunikojnë për një qasje tjetër gjatë ecjes. Sektori I marketingut për shembull I Raiffeisen Bank e ka kontaktin direkt me menaxhmentin e tyne, edhe fillojnë mi pa që I kanë të njëjtat probleme, kanë familje, kanë jetojnë njëtin qytet, ato problemet e vogla që ndodhin në për kolektiv, ato relativizohen natyrë. Edhe është një farë mënyrë që falloj relaksi, edhe kolektivit në tonën po kthehen punë shumë ma të relaksuar. Problemet me kanë I zgjidhje. Do të është kjo një bus që po thot graniti është një qasje shumë ma e relativizuar me problemet, cila shpesh bëhen të mëdha në kolektiv. Mendoj që edhe klube tjera, po edhe kompanitë e vojnë këtë lloj shërbimi. Edhe deri me tash ne kemi 4 klientë, ti quaj klient ose ti quaj bashkëpunëtor me cilët ne dalim, edhe bëjmë orientim natyrë, bëjmë camping, edhe bëjmë ecje ditore, në për cilat kanë mundësi me pa gjeografin, po edhe pasurinë njerëzore, pasurinë emocionale, intelektuale të njerëzve, kolektiv që shpesh nuk takohen mes veti. Ose kanë detyra të caktuar, kanë obligime, edhe nuk munden me pas qasje njerëzore, shumë njerëzore me njëri tjetrin. Një sektor tjetër që ne kisha përmend, është sektori I fëmijëve. Ne brenda vitit I marrim 100 kampe me fëmijë. Për jashtë këtë vit, pandemia ka ndryshuar këto për gjithë. Ne I marrim rreth 100 kampe edukative, scout me fëmijë në natyrë. Shumica prej tyre janë multietnike, do thotë kenë këtë çasti si klub, edhe besoj që është ka zhvillohet shumë, edhe ka shumë nevojë. Edhe prapë theksoj ato që ne duhet patjetër me injektu këtë shtresë kulturore ke moshat e reja. Ata duhet me fillu ma herët se sa që kemi fillu ne, me dalë natyrë e me pas kontakt. Që ishte edhe një parapyetje për Utën. Uta mu po më intereson shumë e ditë nëse keni të dhëna se çfarë sektore më shumë kanë kërkesa për ofertat e juaja ose çfarë profesione. Nuk e di nëse matët, po mirë me ditë a janë më shumë pjesën e jurist, a janë mjek, a janë ICT, edhe personat që marrin pjesën në aventurë t'jujen në një agjencë caktuar, a I keni vrejtë që të njëjtit kthehen edhe marrin anëtar tjerë, të stafit ose të ekipeve, edhe që janë, që më thonë, permanent përfundimisht të rregullt në
shtigje të ndryshme në ekspedita të ndryshme të juit? Nuk kam një statistikë për me ditë se cilat profesione janë më shumë ata që vinë. Po kryesisht njerëz që kanë ardhur të parën herë janë kthy kanë ardhur të shtatën herë. Do të thonë janë njerëz që janë kanë kënaqur me ato çka i kanë ofruar edhe kanë vazhduar më mbrapa. Në ndërkohë, na si vjet kemi filluar me punu me këtë paketën e re të produkteve për biznese. Vjet në fakt kemi filluar me komuniku me biznese të caktuar, mirë po si vjet po tentoj me zhvillu diçka. Arsyeja ka qenë sepse edhe unë nuk kam qenë shumë shpesh në Kosovë. Tani për shkak të pandemisë nuk jam në ekspedita dhe jam në Kosovë. Kështu që jam fokusuar pak më shumë me ofru paketa për fëmijët e paketa për biznese. Kemi fillu diçka me punu me 2 bashkëpunëtor, edhe njëjti, çush edhe tha Nazi edhe Granitis, po dumi përsërit pse janë benefitet, e dim krejt çka janë benefitet e ecjes. Na tentojmë në ekip timin jemi 3 veta që jemi të marrë me këtë produkt të ri. Përveç meje si guid është edhe era e cila është ekologe edhe tentojmë që gjatë ecjes ose gjatë një aktiviteti 2 ditor ose 3 ditor me tentu me sfigu sa ma shumë për florën edhe faunën, për gjeografin, me fol për eksperiencat tona se po më nejtë njëtë në kohë njerës ka nevojë me ndëgju dhe tregime jashtë asajna çka e kam për ditë në zyre. Unë vetë para se me fillu me punu me turizm, kom punu 12 vjetë në sektor të marketingut edhe krejt këto ritrita toni kemi bo në për det ose darka. Edhe shumë kom pas qef me arë një moment ku mu kërës më kam pëlqy pushimet pasive dhe kom pas shumë qef me dash njerëz me bo diçka që tu pushu mu kon aktiv. Edhe po më vjen shumë mirë që kompanit s'fundi kanë fillu me mendu në këtë aspekt. Edhe kanë fillu me kuptu të mirat dhe benefitet e të qenurit aktiv të pushu. Edhe njëtë në kohë me kuptu që stafi dhe ekipa bëhet bashkë kur ata kalojnë bashkë. Po, edhe i natët që i kanë zvedin punë, i te kalojnë kur janë aty, kur përballën bashkë me diçka që është qysh mund gjish atje najmë, qysh mund këthy mirë e tjera tjera. Kështu që besoj për krejt ata që po na shohin. Është mirë që krejt kompanit me tentu me marrë vendime tilla edhe ekipa nuk motivohet veç t'ju avrit logat ose në forma ndryshme, po ekipa motivohet edhe kur i ofron një vikend me shku majë Gjeravicës ose mu la liqe Gjeravicës ose majët e Bistës e tjera. Një përparësi tjetër është që Kosova ka vende për një me tepër të bukra mi pa. Graniti qëtë fotografi, unë e qëtë fotografi të kohë, po ashtu edhe Nazi, na tentojna që nëpërmjet ngjitjeve tona ose për diçmërisë tonë mi promovu bukuritë të Kosovës edhe Shqipërisë sa më shumë, që me i stimulu njerëz ose mi motivu që me marrë qatë hapin e parë, sepse njëjtë për neve hapi parë ka qenë i vështirë edhe manej unë s'jam nalë asnjëherë, s'besoj që dikush që njëherë shkon mal ka më nalë, kështu që provojeni. Granit e di që sfundi keni pas një dy klientë amerikanë, ndërsa më lidh është pak edhe të klientat që vinë prej jashtë, për shkak se kjo ndikon drejt për drejt që tyrat me mbet në Kosovë, pra janë persona që vinë prej Amerikës ose prej vende ndryshme të Evropës. Unë di që në një kohë në Kosovë pa të fillu me u zhvillu dhe pjesa e turizmit dentar. Unë mbaj me një kolege ime amerikan, organizoj ke grupe ndryshme amerikanëve të cilët ju rregullojke oraret në dentista ose në ordinanca ndryshme në Prishtinë, edhe derisa janë marrë dhomët ose ju kryej shërbime dentare, ata kanë bërë shëtitje në vende ndryshme, ndërkohë që ky ka marrë pagesë për shërbimin e tillë, po edhe aty ne ka konvenu për shkak se shërbimet e tilla shëndetësore të na janë të lira. Tashti Granit vesh më tregu sa klienta a e njohin Kosovën, a ka kërkesa individuale kur kontaktojnë direkt. Nështë edhe për fotografive të cilat ju i postoni, do në kosh këver organizon grupe për ne. Mas pari dhe shta më lidhë dhe në si punoj në Kozvet, e di që për shembull kur e kemi organizu vitën e kaluar, kemi organizu 2 tripa, njëri u kon në Theth, edhe tjetri u kon në GP. Në GP kemi bo camping. Mendoj që mas tripit krejt, domethënë këtë
kolegët, sjellja me kolegë është komplet ndryshe. Aty mundesh me njoft, domethënë komplet kolegun, ashta që nuk e sheh hiç, po edhe të njëjtën kohë edhe domethënë relaksi është shumë më i madh dhe krejt sa domethënë mendoj që ka ndikuar shumë pozitivisht në kompaninë ku punoj unë, sidomos tripi i Thethit, i vetmi sen që pak më kanë shoj duke që kanë hecë pak shumë, po tani ka kalu mas një 2 ditë. Ndërsa te kjo pyetja po, tash i kom pas një dy Amerikan për Dave, është një prej Amerikanëve të parë që kom fillu me to edhe me guide, do të thonë me si guide. Për to u kon hera e dytë, hera e tretë që vjen në Kosovë, hera e dytë në Shqipëri. E ka marrë djalin, tash, do të thonë patjetër që u rikthy. Edhe kemi bu një trip 2 javor, në zakonisht tripat i bëj, do më thonë, specifik për persona specifik, të i njohë, do më thonë, pak aftësit e tina, edhe të e njohë se sa, për shembull, ose tasojna, edhe të e njohë se sa, për shembull, dën me ecë në ditë, ku dën me shku, a dën kampeng, a dën, për shembull, në kujtina, edhe në bazë të tyne parametrave, tani e bëj një farë plane të caktuar. Po edhe Dave tash po planifikon me ardh prap, do me marr krejt familjen e me ardh prap, që është domethënë hera e tretë rresht për to edhe u befasu shumë edhe u mahnit sidomos me pjesën e veriut Shqipërisë edhe bjeshkën e nëna që e ka për shembull Beçani, Uniku, që është pjesë e Peaks of the Balkans. Edhe po planifikon që me ardh diku 20 ditë. E tash kjo është e mira e turizmit faktikisht që e njohim Kosovën edhe Shqipërinë me një anë që faktikisht nuk mundesh me promovu ndryshe për pas turizmit. Ti mundesh me i fol të ditën dikujna për se sa i bukur është vendi yt, po kur vjen me e pa dikush edhe kthehet prapë në çdo vend, i vjen që i ka pëlqyer shumë. Edhe mendoj që është një formë shumë e jashtëzakonshme e patriotizmit kjo, se domethënë e promovon shumë vendin edhe ja jep atë vlerë që faktikisht për momentin ato i mungu. Po rifillojmë ndoshta pak me Nazin, Naz si klub Alpin Prishtina, po edhe ju si udhërofyes, po edhe si profesionist si alpinist për shumë vite me radhë, na tregon ndoshta edhe për shikues edhe për komunitetin ton, po edhe të biznesit, cilat janë 3 prej vendeve të juja të preferuar ose që preferoni që ose favorite që më thonë, që i keni ma për zemër, qoftë Shqipëri ose Kosovë, që me dojnë mos pa tjetër duhet një kompani, një biznes, një grup me i pa si bukuri, po edhe me shfrytzu rastin për me bua shtek bashkë me kolegët e vetë. U zgjenu pak, se unë deshta pak me fokusu në Kosovë, po në këtë rast po pedho përgjigjen ashtu që e kërkut. Ato që ka i kisha preferu une ma shumë, që ka i kisha sugjeru për njerëz që dojnë këtë lloj aktiviteti, e dojnë shoqërimin, e dojnë ecjen edhe e dojnë të panjohurën në natyrë. Pjesa e parë është Parku Nacional Nika i Nurtur, veri i Shqipërisë. Më thonë është tash pak ma në jug të Thethit, është një vend pak ma i pazhvilluar, edhe janë rujt disa tradita, disa shtresa kulturore, etnografike të banorët aty, që kanë qenë Kosovë para 100 viteve. Edhe kjo është informacion i jashtëzakonshëm që zakonisht jo vetëm tuve, po edhe neve na pëlqen shumë, sa që shkojmë befasohem me do tradita që ne kemi harruar, me do ushqime, me do fjalë gegrishtës që janë jashtëzakonisht kuptim plota, e që nuk janë fjalojnë në gjuhë shqipe, edhe ti i ndëgjon atë rajon. Pjesa tjetër është padyshim Sharri, pjesa e Sharrit, edhe pjesa e Gjeravicës deri te pjeshkët e Roshkodolit. Është një vend që është ma pak i prekun, ki jashtëzakonisht lugina të thella, ka lumej, pastaj ka burime, cilat janë piknisit lumeve të njohur të Kosovës edhe Shqipërisë, edhe burojnë pikrisht në ato vende, po ato i dinë vetëm guidat që dalin, njerëzit e zakonshëm ose këta që nuk dalin nuk i dinë shumë. Duhet një temë e cila në tarmen ka më bosh shumë aktuale, është qasja njerëzve të këto vende. Çfarë do me të bona, ku shkojmë, çfarë lloj ndryshimi po shkaktojmë në ato ambiente, çka po ndryshojmë negativisht sigurisht, sepse janë të lënë shumë veturina njerëzit, janë të ndiku përveç ndikimit pozitiv që e kemi normal aty në
ju vinë të ardhura prej turizmit, ka Guida Kosova ka shumë të mirë, po neve na duhet një shoqat, na duhet një vend ku ne mbledhem edhe bisedojmë edhe bëjmë një strategji. Sigurisht keni ndëgju për Leave No Trace. Leave No Trace është një lëvizje botërore. Do duhet mos me lon shajin. Tarme ne duhet më organizu, sidomos për Guidave, Graniti e theksoj që ne kemi ndiku shumë në ndryshimin e imazhit Kosovës dhe Shqipërisë. Guidat, daljet kanë ndryshuar shumë, ma shumë se sa milionat që dhonë për qeverisë Kosovës dhe Shqipërisë. Sepse janë dalë me mija fotot të ti, mija fotot tutës, mija njerëzve që dalin natyrë, edhe kanë turistat dhe njerëz të huaj që nuk janë kosovarë ose shqiptarë të Shqipërisë çfarë po dinë, kanë një qasje tjetër. E shohin ato që kemi në qefita. Prandaj pavarësisht këtyre 3 vendeve që i theksova, edhe pavarësisht vendeve që kanë theksu huta dhe kanë, është shumë e rëndësishme impakti jonë, pozitiv edhe negativ, duhet mu artikulu, edhe është qasja, qysh po dojmë na, me na patra njëre. Qysh po dojmë njerëz që nuk janë vendit tonë, mi pa Kosovën edhe kulturën tonë. Të është jashtëzakonisht e rëndësishme me investu në Guida edhe njerëz që punojnë turizëm, alpinizëm edhe përgjithësi lajket. Ta pyetja njëjtë edhe për juve. Cilat janë vendet? Top 3 vendet. Mas Himalajeve. Tepër është tepër është Himalajë vështirë nuk me është do. ndërgu stafin. Po nuk i dihet. Tepër është vështirë me mundu mi do cilat janë vendet, top 3 vendet që më pëlqejnë mas shumë. Po mu arsyeja kryesore nashta pse kom fillu me punu turizëm është bashkë pse kom dashur me promovu vendin tim. Unë për 4 vjetë kom punu shumë gjatë sidomos me tregun anglez, edhe pak me Gjerman, pak me Zvicran, pak me Amerikan. Edhe këtë vitin e fundit po punoj ma shumë me njerëz këtu, mirë po këtë kjo ka ndiku që për një me ndryshu imazh të Kosovës jashtë kufive të Kosovës. Edhe Shqipërisë normalisht njëjtën po. Jo vetëm nëpërmjet fotografive, mirë po ma shumë nashta nëpërmjet eksperiencave të cilat ata e kanë pas këtu. Kjo ke për më herët, se do isha mund të lidh. Ndërsa top vendet, unë kam qef që njerëz kur vinë mal me mu, përveç ecës me pa diçka tjetër që është shumë e re për ta. Për shembull, për mu tripin e pa cilin e kom organizu ka qenë Peshkopi, Peshkopia, Radomira dhe Korabi. Çka mu mas shumë të më ka bo përshtypje u kohën që natën vonë jemi la në ligjet, sepse Peshkopia ka shumë ligje. Edhe kur e kom çu grupin atje, pas ecjes, kanë shkuar na la në ligje, ajo baja është tepër e vogël me pa ditën duket shumë keq, por kemi shku natën, edhe këtë njerëz më fascinu. Për shembull, çajo është një trip që krejt njerëz hala ma përmendin. Ose për shembull tripi tjetër është në Permet, te bajat e Permetit. Me ecë në përkatune nuk është ideja vetëm me shty veten fizikisht edhe me sfidu veten fizikisht, po ideja është edhe nëpërmjet, çu do tha Nazi, nëpërmjet ecjeve me mësu pak më shumë për rrojt tona, për gjuhën, për kulturën, për traditën. Për shembull, unë kam punuar edhe me një projekt me gizën në jug të Shqipërisë, atë malet e Labris, ajo pjesa e maleve të cilat është shumë pak e eksploruar. Ku kom pa shtëpia dhe kom pa njerëz që jetojnë sikurse çu kanë jetuar para 100 vjetë. Edhe çaja mu fascinon shumë, edhe di që shumë njerëzve ju pëlqen njëjtën kohë dhe tentoj çato venet mi caktu dhe mi çu njerëz nëpër çato vene. Normalisht Gjeravica, normalisht veriu i Shqipërisë është Parajsa, jo vetëm ngjitet nëpër male, po çu edhe tha Nazi, pjesë ushqimi, po më mënyra që folin, që shetojnë, ajo më fascinon mua edhe e di që plot njerëz janë shumë zumi po. Që jemi me fat që kemi Kosovën edhe Shqipërinë bashkë afër me mund pa këto sana. Granet. Ti harxhu këta pak venet po pasa dush. Mi harxhu venet po hitë ku ma bënë më atlet se faktikisht ko çast shumë vene, saqë edhe jo 3 po nuk e di sa më thonë edhe 30 janë pak. Unë po tentoj pak mu largu për këtyre veneve që tha Uta dhe Nazi, për shkak që patjetër që janë këto, sidomos pjesa e Peshkopisë, një ka mërtur, tash është një shteg i ri faktikisht që e merr kiç sharrin edhe pjesën e Peshkopisë që është shumë i bukur e ka në high scandus, domethënë po besoj që në vitet dashme po shumë i famshëm, edhe nëse don për shembull me përjetu me përjetu një jetë që më thonë jetë qobani, jetë tamam, do më thonë që shka një tut
paraardhësit tonë, ndosh me shku që atjera me ngu këtë farë High Scardos. Përveç High Scardos, po i përmeni edhe 3 shumë shpejt. Pjesa e Valbonës më në qenë shumë, pjesën e Valbonës e du shumë, edhe për besoj që është ndër pjesë më të bukra dhe ndër pjesë më unike që i kemi. Pjesa e Valbonës edhe patjetër pjesa e liçenave të Jezercës. Liçenet e Jezercës janë liçena akullnajore që janë shumë bukura. Vitën e kaluar kom pas fat në bu kampeng atë, ku ka edhe si vjen se është shumë bukura. Pjesa e Vullfajve, pjesa e Gërbaje, dhe Pushës, faktikisht atje edhe kultura dhe gjithçka janë shumë të mira, pamjet janë fantastike, pjesë për hiking ka shumë. Edhe faktikisht nëse doni me shku atje të paktën 3-4 ditë, mund të çka me po. Edhe e fundit, është një vend që më kon tash së fundi, është afër Tepelenës. Faktikisht në Tepelen ka edhe shumë vende bukura, por faktikisht ky vend që cilën po foli është shumë specifik. Është ndër kanjonet më të thella në Ballkan, është kanjoni i Mljevicës. Edhe është çaq i bukur sa që të lënë pa fjalë. Faktikisht aq i thellë, edhe të njëjtën kohë aq i bukur, mu kalon pa fjalë. Atje është një bujtinë që ja kisha sugjeruar secilit, është bujtina Mbikarnian, domethënë krejt Mbikarnian është bujtina, edhe ushqimi atje, traditat, shtëpia, domethënë është komplet si më thënë jetu në shekullin e 20. Edhe qysh tregojnë domethënë për shkak të kanjonit, ajo plaka e shtëpisë përpara i ka lidh fëmijët kur ka shku me bo ndaj punë ose diçka për shkak që u tut që kur bin kanjon. Mua ka fascinuar shumë kjo pjesa e Mljevicës, po edhe faktikisht jugu i Shqipërisë ka plazhe të vegjëlla shumë që mundesh me bo ka pak hiking, me ula, edhe me pas në plazh veç për vete. Prapë edhe me Nazër është edhe 2 pyetjet e fundit për shkak se jemi afër orës 9 kur edhe duhet të qenë në përshpe, ndryshe me respektu vendimet e qeverisë. Nazër është ta më lidh pak edhe kjo pjesa e shkputjes për vendit punës. Unë po nisa për përvojës personale në momentin që kam shku 2 herë në Theth. Pitena dhe fatmirja është që në kufi me Shqipërinë e kom marrë paketën e internetit. Për shkak se nështë që kjo përditshmëria ose pashmëria për internetit, unë s'u duru pa marrë internetin edhe me pas pak rjeta ne ose me qitë në foto ose me përdori Insta storit, kur i kam tregu granitit tha, po pse po merr internet, le telefonin krejt për të thësh në Prishtinë, mundesh me qytet pak foto. Tashti mundesh veç pak me elaboru sa ndikon edhe në etikën e punës e personit, sa të shkput prej punës, a i këshilloni ju për shembull grupet e organizume që mos merr laptop, merr një aparat, ose jepni këshillat ndryshme të cilat aty në mund me bëdu edhe në performancë, po edhe ndikojnë në etikën e punës së prej tyre. Këshillat. Është e vërtetë që momentin që ti fillon me dalë me grupe të organizume, edhe nuk e kini përvojë të maheshme, për një kohë shkurt ti mëson krejt të rregullat e pashkrume të dalis natyrë me grupe të tilla. Çepjen, telefonin është sa më larg në mot. Për arsye se një qëllim e vosh më shkput prej kësaj ngarkesës së përditshme që e kemi. Tash ka telefonat avancuar, njerëz shumë pak po marrin aparata përveç njerëzve që profesional, çifti i banitit. Edhe po besoj që sidomos kur janë kolektive, njerëzit nuk marrin shumë teknologji me veti, nuk i marrin problemet me veti. Edhe zakonisht çka është e rëndësishme bisedat që po mbrëmjeve, e ki rastin e Thethit, janë tjetër lloj bisede. Është një bisedë, është një anë e jona shpirtërore që neve na mungon takimet e përditshme që i kemi. Edhe kjo është një shtresë tjetër që ti e ki gratis pe hikingit. Ti kolektivi, familja, kurdo që vjen me ty, mënyra thjesht flet pa ka ndalë. Flet pa ka ndalë, e ki një anë tjetër, je më i qetë edhe e kupton që na gradualisht në shoqërinë moderne jemi të hupat anën tonë njerëzore, ose është të na zbe ana jonë njerëzore, jemi bo shumë profesional thojza dhe po zakonisht foli veç për punë, për problemet e përditshmërisë tonë. E hikingu të jep mundësinë mos më marrë me këto gjëra. Teknologjia atje të pengon. Thjesht, nuk po them që duhet krejt më shkput, mirë po e ki shumë më pak teknologjinë. Edhe e kupton këtë pasurinë tonë njerëzore, pasurinë që e kemi rrethit, që është pasuria njeriu, e kupton këtë shpalosin tonë, është në mënyrë shumë më të qartë, shumë më të guximshme,
edhe thjesht është shumë e nevojshme. Edhe që ajo ta jep qëtë boostin, qëtë energjin që tonë kur thesh në punë, tonë të martën cilin do e kini qasje tjetër ndaj punës. Është që jo me pa tjetër duhet gjithsesi me kry një fat pune, ose gjithsesi duhet me qeni stresum për me kry një afat ose diçka, edhe njerëz që janë, po supozoj shefi kompanisë, nuk e ka stres, nuk e ka presion mbi punëtor, nuk e ka gjithmonë pa tjetër me kry disa afate cilat pishet është pandemia, në ka po shumë më relativ, edhe pishohem që është më nësishëm shëndeti, është më nësishëm që ky raporti njerëzor që na duhet me rujt pa tjetër. Unë na folëm për pjesën e përparësive, sa shumë kënaqeni, sa me zell e bëni këtë punë, por më sigurisht që ka edhe shumë sfida. Na tregon disa prej sfidave kryesore në zbatimin e punëve të juaja me grupet, ndaj vështirësi gjatë ecjes, ku dikush smuret me hec, çka është e vështirë këtë punë që ju e bëni? Nazi po keq se e ten fort mirë. A di që sa është e vështirë nështë me shty dikon me hec. Njëjtën kohë është tepër kënaqësi kur e shoh që çaj person ka mbritë deri në majë. Unë tentoj në format ndryshme me i shty njerëz, me motivu njerëz me shku drejt majës. Mënona me ju bo më hapet, mënona me ju kallëzu që do të mi qitë hapat, mënona me kallëzu sa vështire, kom pas unë atje nalte ti këtu po mankohësh, ka njëherë me humare, ka njëherë. Po normalisht janë sandet që kalojnë. Edhe shpesh bona nervoz, po ajo shumë e momentit. Edhe më vjen mirë që kam mundësinë me ndiku ose me ndimu dikon me ndryshu jetën e vet. Edhe që jam kënaqur tepër shumë. Për telefon kisha dashur më shtu diçka, se kur fol ke Nazi më kujtu një moment jami. E kështu ditën e parë kur kom bon Himalaja 2016, unë kom pas 5 javë pa telefon. Edhe kur jam kthy në Kosovë, pyetja e parë që kom pas për njerëzve u kon, qysh 5 javë pa telefona. Edhe për një me kom kuptu që sa është me rëndësi që njetë ndonjëherë, ndoshta jo 5 javë, por të paktën 2 ditë, kur shkon njeri në theth, me heq telefonin edhe për një me mos më marrë me kurrë. Se kur të kthehesh, e kupton sa janë të rëndësishme momentet e vogla në jetë, që ti mirësh vetëm me veten edhe nuk mirësh me kërkon tjetër. Edhe që ajo që është edhe tha Nazi, shumë mirë e shpjegoj, që ajo të bën muni shumë ma pozitiv, sanet, bën me kuptu që sanet presin, edhe nuk duhesh me ju bo presion njerëzve me bo, po pret të hanën e kryjnë, të martën e kryjnë, e tjera. E kjo të ndikon shumë pozitivitet edhe ndikon që këtë java me shku shumë atër. Alet? Po, faktikisht shumë mirë e thanë, po që njëtoj po, më menoj që këtje pa telefon edhe pa teknologji, pa komunikim, janë nisë me një u të vetër shumë. Qatëherë është një klik që faktikisht ti e shes se faktikisht kush jeti, edhe me njerë që përrëthush kush janë ata, edhe asë njëri nuk është në telefon. Ako ma mirë se me dollë 5 veta ose 10 veta edhe më shkurin asë në telefon. Nuk kom haru kur e kom po për herë të fundit këto në qytet. Këto e bëhen mali, edhe që shpeshalë për njëve treve, jemi shumë pozitiv. Thojmë hajtë se punë të presin, nuk o që buda të kavarët për njëve. Faktikisht, kur je atje në malë edhe shesës me çka rrethohesh, e shes se problemet e tua janë shumë vogla. Ti je vesh një pikë, atë në krejt atë çfarë bukuri, edhe problemet e tua janë shumë vogla. Disa që kemi mësuar prej provojës me udhëthyse guida është që krejt thuni është edhe 30 minuta për një pikë që është 3 orë larg, sidomos që ndrim sopi, cilën na e përshëndesim. Po unë e kom vrej që edhe me Fatmirën herën e parë, kikun e parë kur i bu ka qenë shumë shtytse që ti me harruar, më thonë okej që edhe 30 minuta, kur i bu 30 minuta thë që veç edhe 15, ajo pika ka qenë diku në 2 orë larg. Po përvoja të mira, muhabeti mirë shumë sonte di që ka shumë tema që ndërlidhen me hikingun edhe me daljen në natyrë. Në dështë me shtjellu pak edhe ndërlidhen që ka me biznesin dhe me jetën profesionale. Ju falenderoj shumë për që keni ardhë sot një CK dhe kemi bo këtë bashkëbisedim. Për fund, vetëm për me përmbyll, na tregoni ku mund me ju kontaktu, grupet organizuar me klientë ndryshëm,
Facebook, online, numër telefonit, në mënyrë që ata që më ndjekin ose nëse kemi nxit dikon prej grupeve, me marrë nisma tilla ku mujnë me ndjek Kapin, Butterfly edhe Adventurer. Në rregull, fatmirësisht në Kosovë ka shumë klube, edhe e kisha sugjeru njerëzit me ju drejtu klubeve, kompanive që dhojnë shërbime tilla. Në këtë rast klubi Alpin Prishtina është web faqja, është rrjeti social, ka aktivitete ndryshme, madje kemi aktivitete vullnetare për personat e verbër. Ne i qesim personat e verbër natyrë dhe ecim me ta. Është ideja, grid në atë sektor, edhe zakonisht merret me këtë kategori. Veç po du me thonë që jo gjithçka duhet mi bo me pagesë, jo gjithçka duhet gwidat janë njerëz që promovojnë, gwidat janë njerëz që dojnë shumë për vendin, edhe jo gjithçka koçme. Kompania jam është Butterfly Outdoor Adventure, edhe website është butterflyoutdoor.com, edhe rrjetet sociale Butterfly Outdoor Adventure, Facebook dhe Instagrami. Edhe unë kisha dash me cek që përveç punëve tjera që i bojna me pagesë, në kompaninë tem gjatë vitit tentoj me organizu 3 deri në 4 tripa për fëmijët me autizëm, që i çojmë pa parë në mal, edhe krejt ka si një farë nevoje për me kontribu hala ma shumë për shtresat caktume të cilat shteti mas pak të kujdesit për ta. Në website-in adventurer.com aty mundën me pa gjithçka se çush me shku në mal, domethënë, nëse dikush vendos me shku vet, gjërisht i ka krejt detajet se që për një trip edhe ka hartën aty, domethënë çush me ndjek shtegun për dikon që do me konë pak ma adventurer. Unë bëj gati çdo javë mundën edhe mu bashkë gjithë mundën me më kontaktu mu personalisht ose përmes website-it edhe çka. Okej, Granet, Uta, Nazi, faleminderit shumë kaq për sonte. Mirupafshim në aktivitetet e radhës. Kemi pak audiencë, pa të mirë me Mirupafshim.